E vendi sotëm përkon me nisjen e module trajnimi për strukturat e hetimit të krimit. Është me shumë rëndësi për mua si drejtori përgjithshëm. Pasi jam i bindur se forcimi i strukturat e hetimit të krimit është çelësi i suksesit për rritjen e efektivitetit të strukturave të posaçme të luftës kundër krimit të organizuar, dokumentimin me prova ligjore të zbulimit të autorëve të ngjarjeve të rënda të ndalura, si dhe trafikimit të qenieve njerëzore. Mbështetur në këtë bindje, eksperiencë dhe provojë, kam kërkuar një reformim të policisë së shtetit, sa ligjor, arsimor dhe strukturor, me qëllim krijimin një trupe të aftë profesionistësh për të përballur me krimin dhe për të përmbushur misionin që ka policia e shtetit, krijimin një ambienti sa më të sigurt për qytetarët e vet, vizitorët, turistët që vizitojnë vendin tonë. Në vërmtarinë komplekse të policisë së shtetit, veçanërisht për sa i përket luftës kundër trafikimit të qenieve njerëzore, ka nevojë për përmirësim të vazhdueshëm të kapaciteteve njerëzore dhe logjistike të strukturave të hetimit të krimit, si dhe për përmirësimin dhe përditësimin e tyre me metodat më të reja hetimore. Për të shërbyer këtij qëllimi, Akademia e Sigurisë duhet të luajë një rol shumë të rëndësishëm duke rritur kapacitetet e stafit akademik dhe duke siguruar programe afatgjata trajnimi dhe përmirësimin ndjeshëm të kurrikulave. Ne jemi të ndërgjeshëm se institucionet e drejtësisë penale kanë një mision shumë të rëndësishëm, atë të përballjes me krimin organizuar, i cili nuk kërkon thjesht dhe vetëm pasurimin e disa persona apo grupeve kriminale, po kërkon të sfidojë drejtësinë, rendin dhe sigurinë dhe të pengojë zhvillimin demokratik të vendit. Ndaj është e nevojshme që të kemi oficerë të mirë trajnuar, të aftë personalisht, me integritet lartë moral dhe profesional, inteligent, me kurajë për të përballur me krimin, si dhe me aftësi të veçanta në fushën hetimeve penale. Ky bashkëpunim vijues mes Akademisë Sigurisë dhe Shkollës së Magjistraturës synon përmirësimin e kapaciteteve të oficerëve të policisë shtetit, me qëllim kualifikimin dhe specializimin e tyre për të realizuar hetime efikase kundër krimit të organizuar në mënyrë të veçantë të atyre me objekt trafikimi. Gjithashtu ky modul trajnimesh i shërben aftësimit të strukturës për të përballur me krimin organizuar. Qase kjo e cila do të shoqërohet me ndryshime shumë pozitive në drejtim të zbardhjes dokumentimit të ngjarjeve kriminale dhe goditjes së grupe strukturuara kriminale me aktivitet kriminal brenda dhe jashtë vendit. Projekti konceptuar nga SBE zhvillohet në kuadër të zbatimit të marrëveshjes së nënshkruar disa vite më parë nëpërmjet Akademisë së Sigurisë dhe Shkollës së Magjistraturës dhe synon rritjen dhe promovimin e kapaciteteve profesionale dhe logjistike të punojësve të policisë së shtetit. Eksperienca që do të na ofrojnë kolegët tanë ndërkombëtar në këtë aspekt është shumë e rëndësishme, pasi përmes realizimit të këtij projekti synohet që të implementohet qasja trajnor-trajnier, si dhe të promovohet kërkimi akademik dhe forcimi i bashkëpunimit me institucionet si motra. Ky projekt do të bëjë gjithashtu të mundur që specialistët e hetimit krime dhe oficerët e policisë gjyqësore të trajnohen me metodat më bashkohore të hetimit që aplikohen në shtetet pjesëmarrëse në këtë projekt. Fillimisht do të trajtohen specialistë së strukturës kundër krimit trafikimit të qenieve njerëzore dhe më pas specialistë të gjithë strukturave tjera të policisë së shtetit. Zyrtarët policorë që do të trajnohen nga ky projekt do të jenë përcaktues për të përcjellë në strukturat varëse të njëjtën qasje dhe të njëjtën nivel ekspertizë, pasi i përket metodave speciale dhe bashkohore të realizimit të hetimeve proaktive. Përvesimi në mënyrë më të mirë të mundshme i gjithë moduleve mbi metoda speciale të hetimit që do të lançohet në këtë trajnim nga kolegët e vendeve që kontribuojnë në realizimin e këtij projekti është shërbimi më i mirë akademik dhe profesional që oficerët e hetimit të krimit të policisë së shtetit i bën vetes për rritjen e cilësisë punës tyre, si dhe është gjithashtu shërbimi më i mirë ndaj policisë së shtetit me qëllim përmbushjen e misionit të saj. Të nderuar pjesëmarrës, mbështet plotësisht këtë projekt, pasi jam i bindur që qasja dhe përqasja e një trupe policore, sa më aftë personalisht, do të ndikojë shumë pozitivisht për imazhin dhe perceptimin e qytetarëve për policinë e shtetit, do të rris akoma më shumë besimin të partnerët tanë dhe mbi të gjitha do të ndikojë mjaft pozitivisht në rritjen e cilësisë së hetimeve komplekse, proaktive dhe pas një kompromis kundër luftën kundër krimit organizuar. Mbetemi vendosur për vijimësinë e bashkëpunimeve dhe projekteve të ngjashme me partnerët, organizatat licitatuese brenda dhe jashtë vendit, si dhe për intensifikimin e mëtejshëm të këtyre iniciativa në të ardhmen. Së fundmi, në emrin tuaj, falenderoj sërish ekspertët përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Italisë dhe Norvegjisë
shtetet të cilat janë mbështetësit kryesor të këtij projekti, si dhe prezencën OSBE-s në Shqipëri, që ideoi, mbështeti dhe po realizon këtë projekt shumë të rëndësishëm për gjithë ne. Faleminderit.